Mishte mi edhe një promovim sonte do ta bëjmë të një konge. Konga quhet Kush je ti nga Gjermania. Është këngëtare nga Shqipëria, e martuar në Kosovë për një Lapjon, po jeton dhe vepron në Gjermani. E ftojmë në skenë Elida Doci Goshi. Mirë se erdhe. Si je? Mirë jam, faleminderit. Qysh po ndihesh? Shumë mirë në praninë tuaj. Kosova mirë? Si gjithmonë. Shqipnia mirë? Edhe më mirë. Gjermania mirë? Dopël. Kish pastor në Angela Merkel ku ishkuar në rejë, kur është Gjermania mirë edhe unë jam mirë. Sigurisht, ka pas drejtë. Si Azim Galica të na, a i sa buletinja, dikush ka thonë. Së përdi as vetë kush. Njoni prej dyve. Po, njoni prej dyve po, më s'kofti treti. Prej ka vje? Sot vi prej Tirane, sepse realizova klipin se randë. Klipin e Kongës Kush je ti? Po, Kongës Kush je ti. Po klipja o bo gati alasu po? Klipit është i sot o bo komplet mastering i Kongës dhe do montohet fundjavë pësoj. Keni bo gjërimet, i keni bo krejt? Kemi baru. Kush është të ta bo? Klipin është nga 77, janë në Gjilan, kurse tekstin e ka shkruajtur Kreshni Kaptiu, muzika është nga Ardian Kastrati. Ekipi koka perfekt, po presim që do të dalë hit. Po shpresoj tani. Për herë të parë do ta kënon këtu në prall me Tupan. Po, për herë të parë promovohet tutaj. Ne do ta shohim gjatë transmetimeve tona dhe në televizionin First Channel. Kështu dukesh e je e martuar? Jam e martuar, kam dy fëmijë, një djalë 24 vjeç, një vajzë 18 vjeçë. A ti ka bu nona fëmijët, a i ki bu vetë? Jo, i kam bu me Lapjanin. I ki bu me Lapjanin. Jeton vepron në Gjermani? Po. Muziken ke nisë shumë e re, 16 vjeç, apo? Ashtu është. Pse la? Për arsyet ndryshme, se kur ke për arsyet që ke familjen, ke profesionin, edhe ato kanë prioritet në jetën një personi, dhe në moshën, ose në kohën kur fëmijët u rritën, e pashtë arsyshme që t'ja fillojë përsëri. Elida, pse e nisë tash? Sepse jam mu e pamvarë, po them. Me pamvarë, unë ke ko. Po, kam ko më shumë. A e dona, do me bo profesion kongën, e ki hobi, pasion, qef, qka? Hobi për mu është bicikleta, futbolit, tenisi, kurse muzika është për mu një pasion që e kënë zemër të lindur edhe e donë. Nuk është hobi. E ku dalimin mes pasionit edhe hobit? Hobi është që kënë shpirë dhe këtë lindur, është diçka e lindur, kurse ose, hobi është që mësohet, kurse pasioni është i lindur. Vjen nga një familje intelektuale atje në Shqipëri, prindet, qka kanë punu? Pedagog. Mësusa? Po, edhe motra gjithashtu e kemi, shumica për gjithë huja. Mirë, sonte do të takton kongën, për herë të parë? Kanga sonte promovohet për herë të parë, edhe shpresoj që publiku ta presë mirë. Herave tjera? Herave tjera sigurisht do jemi përsëri pesoj në studion tonë. Do të jesh në studion tonë, po edhe diçka live, mos edhe këndon live. Po, nuk e kam problem se për mu biles më shumë ose më mirë do doja që të kënoj live se sa në studio. Se në studio më duke sikur ndryshojnë zonin, sikur të ndryshojnë nuk je vetë vetja. Po, son të jemi ardhë veç me e bo promovimin, kështu që do të ndëgjojmë veç kongen Kush je ti. Pra jush, Elida!
E falendrojmë shumë Elidën, faleminderit, suksesën të ardhmen. Faleminderit. Tash ke personte, natën e mirë.